Që po ju tregojmë qëtu BMW M8. Qysh m'ja hek bravën. Që këtu, që po çelim derën. Që këtu e. Ergo ma qatë gumicën a kin. Që këtu. Mm, që kush je qëtu. Imbusi. Që tash me imbus, që tash e shlirojna. Mo ma qitë bateria ken. Që po shlirojna. Veç e shlirojna sens për që. Edhe nuk po shkoj ke ma shumë veç sa e ka të vetën që tash. Te këtë. Që. A pse na lakin? Mira Shumë Për raf e ka BMW-ja Që tash Po shkujmë me montue Që kjo qëtu A pse që ka që birën qëtu Ai shrofi që është mrena Te BMW-ja Kur e shtrëngujmë na ta që, që tash kur e shtrëngujmë na Do me thonë Ajo është me navoj Kontra navoj Edhe del për jashtë E edhe e, e bllokon që të farë brove që tu. Qyre ku duket tash kë? Qyre. Qyre imbusi ku po duket pak. Që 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 të që. E diste të marrë një bateri. Ku me të bateria kë? Mm, që. Qyre imbusi ku po duket këtë. E qyre, tash e kthejna këtë në ven, se shumë i ka letë BMW-ja me montu, qyre. E hekum këtë, e shtyna këtë deri në fund, qyre. Që veç e shtyna. Edhe tash veç e shtrëngojmë, Që tash veç e shtrëngojmë Që krejt me një dorë Edhe kjo nuk shkon ma shumë Nuk ka nevoj me Një dhonë zor ma shumë që Qështu e ka njëjtë edhe të mramën. Edhe e mrama ka veç një shraf, qështu veç as nuk i bjerë shrafi as. Që, që tash që të të këqyrim. Qyre ku e ka aty, qatë shrafin imbusin. Asin e torks, se.